Pra tha, ka të drejtë në qëllimin e protestës PSD-ja, sepse nuk duhet që këto procese që po zhvillohen aktualisht nga gjykata speciale të cënojnë përpjekjen dhe luftën për liri të OÇK-s. Por mënyra se si keni protestuar nuk është dajqe drejtë. Unë e dëgjova me simpati i parafolsin, përveç pjesës që e ka problem mënyrën se si protestojmë. Ajo është një veprim kështu par excellence politik dhe qytetar. Konfrontimi ka si pasoj e provokimit të policisë, jo të anëtarëve të PSD-s. E dëgjon nga ne kemi qenë këtë faktor. Ndjes, po, ndjes. Ne kemi qenë, mund të vazhdoj? Po, patjetër. Ne kemi qenë këtë faktor në atë protestën e djeshme, që ka të ndodhë aty ka pas një mleft të pashpjegueshëm, një lehtësi të padurueshme për me godit fizikisht çdo anëtar PSD-s, policia e Kosovës, madje sa për informacionin tuaj, përveç policisë që e ka edhe detyrë me mbrojt rendin dhe ligjin, aty ka sulmuar fizikisht anëtarët e partisë tonë edhe sigurimi i hotelit. Unë e dëgjova para polsin, ndjes se nuk ja di emrin, ai tha se pronari i hotelit ka të drejtë, sepse është pronari i tij. Dëgjoni, kur dikush e jep, po thëmë kushtimisht me qera, pronën e vetë private, por një eveniment publik, në ato momente nuk është më prona jote, është prona e shtetit. Kështu që edhe e dyta, por reparacionet, zotri, po jo më se ta vazhdojmë logjikën si duhet, reparacionet pasi mbaron qera e paguan po prapti që e pronari. Nuk jemi, po pra, e vërtet, ka kosto, por një gjonë. Ka kosto, nuk të mbru kërgjonë nga infrastruktura e hotelit, edhe e dyta, për mund personalisht, por e për PSD-n, është pak e neveritshme kjo përpjekja e këtyre njerëzve, për kelakmija e këtyre për me përfituar çdo situatë. Këto viktimizime anash, ma shumë se kosto hotelit, kosto ma e madhe pagun shteti jonë, imazhi i këti shtetit, edhe imazhi i luftës tonë qytetarë. Sepse po gjykohet, pa drejtësisht, një luftë heroike, një luftë e pa parë, guerilla ma e sukseshme në historinë njerëzimit, ma e pa barabartë në jetë, edhe sot që ku jemi, ka një përpjekje nga ato... Okej, zoti Shana, ta bëjmë bashkë bisedë një sekundë me ndoni, se do të bëjmë një replikë, zoti Gashi. Dhe kush është viktima dhe kush është agresori. E para, jemi shumë dakord para se vinit juve në emision që... Shpend, shpend. U QK-ja për mëmë, se të shofë. Nuk përbalë, nuk do të shofë se në Skype. Ideja është që u QK-ja është vlerë e gjithë shqiptarisë. Dhe UÇK-ja nuk ka të bëj fare as me ty, as me Shpendin, as me Hashimin, as me Jakupin, as me asnjë lloj njeriu. Sepse të gjithë ata njerëz që ti po përmend zotri, të lutem. Të gjithë ata njerëz se s'kan rëndësi emrat, po i marr për X, Y, Z. Të gjithë ata njerëz kanë përfituar nga UÇK-ja, nga ajo lloj lufte. Të gjithë pa përjashtim. Sot e kësaj dite UÇK-ja përdoret për maksimizim votash politike. Dhe UÇK-ja po, është lufta më e drejtë që është bërë në herë dhe është bërë nga shqiptarët, nuk është bërë nga individi. Se individi nuk e lufton do të reprezalin serbe. Por, këta ka lloj individësh të cilët edhe kanë abuzuar me madhështin që ka UÇK-ja. Dhe aty gjykata speciale nuk po gjykon UÇK-n, zotri. Gjykata speciale po gjykon individin. Dhe individi mundet edhe tjeti drejt, po mund këtë edhe pa drejtësi. Tani... Disa herë, a mund... Po. Po, zëti shala. Disa herë, në ato seansat e mërzitme gjata gjykimit të komandantëve, o përmend shpesher nga prokurorët dhe avokat e rastit, që këtu kemi të bëjmë me krimet të kryre nga UÇK-ja. Dhe e dyta, në mos të injërëm simbolikat, kur ty të dënuëm krejrët e luftës, u dheqët kryesor të luftës, ty me automatizëm të dënuët, të baltos, të përlyje krejtë struktura e asaj ushtrije. Dhe e treta që o shumë rëndësi, ma shumë se sa që kanë pytuë këta burra, që o ma shumë akuz e pa bazume, se sa e bazume, këta kanë dhonë ma shumë. Edhe roli i udhëheqësit, roli i nishit, dyshit, me një struktur, farosha jo e UÇK-s, ka shumë rëndësi. Mos më thoni ju mu, që kjo organizim ka qenë ose ka ndozë ad hoc, kjo organizim o thirë, oftue edhe o nëzit për dikuj. Këta burra që e kanë bërë këtë akt, jonë hakë. Pra ndaj këta burra, jonë UÇK-ja, jonë ftyra e vërtet e UÇK-s, edhe aty nëse këta marrin denim eventual. Largo zot, në qofë se kjo... Baltosët, ljuhta e drejt e UÇK-s i ndërru. Mikja jonë të rëndafilova, jep në i vendim për Kadri Veselin apo Hashim Thaqin, që do të regon kjo se pas ka vrar Hashim Thaqin disa veta në luft edhe shbëga gjith e legjin e UÇK-s, dhe më thënë, kaq e voglë është UÇK-ja sa lidet me individin? Jo, UÇK-ja nuk është e voglë, por UÇK-ja ka... Po e profilizove të individi e zvoglove. Po pa tjetër, nuk e zvoglojnë UÇK-en, kur i nifot
uhecësi i saj politik edhe ushtarak, që është Hashim Thaçi, pastaj krejt zinxhiri komandues, Kadri Veseli, Recep Selimi, Agim Ramadani, Mustafa, edhe më madhështori nga gjithë. Ok, mos e bëjmë një luftë emrash, më lejoni vetëm një ndërhyrje të fundit nga kafexhiu, duke qenë se zoti Shala tha që nuk e kemi sulmuar ne policin, por ka qenë policia që ka sulmuar ne. Dhe ka shtuar në mediat, e konfirmoni këtë gjë? Urno? Sapo të bëra një? Po. Është për gazetarin Azren. Po, po morem. Ok, po. Ka pasur raportime që ka pasur kompetencat të i kaluara nga ana e policisë dhe për këtë tashmë e thosh, kanë filluar edhe hetimet nga ana inspektoriatit policor, pra që është për nga hierarkia institucionale, institucion që shikon dhe vlerëson punën e policisë ose të i kalimin eventuar të kompetencave. Mos gabon, ka patur edhe gazetar të lënduar, sepse pam jetë gazetar të lënduar, apo jo? Po, ka pasur edhe gazetar të lënduar, me gjithatë, unë të ishe fundëllidhëm edhe në aspektin politik, për të risa jam këtu, se që s'mulla rastim. Probleme me gjykatën speciale e kemi në thelbë. Pra, ajo nisi bi hetimet për shtëpinë e verdhë, dërsa përfundoi tek krerët e UÇK-s që sot janë atje. Pavarësisht, unë i çmoj krerët për vetë faktin, sepse ata qenë katalizatorët më të mëdhej të themelimit të speciales, duke thënë, pra, me pretekstin kryesor që të pastruat lufta, jo të pastruat lufta, po të bije në pa pastërtia e lutës u që kësë një herë për gjithmonë. Sepse me gjykatën speciale dhe me triumfin mbi të, u që këja dhe ta konfirmoj dhe përfundimisht luftën e pastër që e kishte. Pra, kur temi kjo luftë e pastër, kjo mund t'ingloj biblike, sepse është luftë dhe me gjithatë mund t'ket pasur reagime. Por, aktualisht, unë nuk pajtojë me zotin Gashi kur thotë që po gjykon individet, sepse aty janë një tërsi e tërë. Pra, në momentin që... Janë të fare dhe njerë, nuk e kuptova, janë... Janë tërsi. Pra, po... Tërsi. Të gjithë liderët e UÇK-së, ke fjallin, që janë aty. Po, pra, kupole UÇK-së, në momentin që të nohet, pra, kjo i bje në parim që i gjithë institucioni, sepse e kemi edhe një problem. Kur ata i referon, UÇK-së i referon si organizate për bashkët kriminale. Tani, Gashi do të të replikojit, lutem. Tjemi politikisht korekt. Në 98-ën ishë organizat terroristët e, edhe unë bashkë me të. Pajtojnë. Një sekund, të lutam. Nga 98-ën, 2008-ën, vazhdoj e semi terroriste dhe pastaj kalove në shtetë. Pra, UÇK-ja e bëri detyrën e vetë, kryoj shtetin e Kosovës, se e bëri luftën e drejtë. Tani, fakti që do futet shpend Gashi në burg nga gjykata speciale, largozotës, asu nuk dua njëri në burgë,